Përse Milano do të ndaloj shitjen e akulloreve pas mesnate? Jo më akullore pas mesnate, por përse? Milano ka vendosur të ndaloj me ligj për shkak të prishjes së qetësisë së banorëve. Një dokument legislativ është depozituar nga qeveria lokale e qytetit dhe nëse miratohet mund të ndalohet me ligj shitja akulloreve muajin e ardhshëm. Në të vërtetë jo vetëm akulloret, por edhe ushqimet të tjera si për shembull picat, madje edhe pijet. Kush dëshiron të hajë apo të pijë duhet ta porositë në shtëpi ose të ulet në lokal për ta konsumuar. Kjo bëhet për të shmangur zhurmat nga radhët apo adrenalina që shkakton një picë apo pije në dorë. Qëllimi është të vendosim një ekuilibër me socializimin, targetimin dhe paqes e qetësisë së banorëve, ka thënë Marco Granelli. Ky propozim do të jetë efektiv nga mesi muaj deri në nëntor, do të fillojë në orën 12:30 natës gjatë ditëve të javës dhe në orën 1:30 pas mesnatë gjatë fundjavave dhe festave publike. Tavolinat jashtë lokaleve gjithashtu do të futen brenda pas këtij orari. Qytetarët kanë afat për të apeluar dhe sugjeruar ndryshime në ligj. Rikujtojmë se kjo nuk është era e parë që Milano tenton të ndalojë akulloren pas mesnatë. Edhe në vitin 2013, kryebashkiaku i atërshëm Giuliano Pisapia u përpoq të vinte masa të ngjashme, por përballë me reagimin e ashpër të masës dhe si përfundim u dorëzua. Njerëzit mund të hanë akullore ditë e natë kudo që duan, tha ai. Vallë, po këtë herë do të ketë të njëjtin përfundim?